Je nis pastaj në Londër, pa ditë gjuhën, pa ditë kompjuter. Gjuhën e kujtova që e dija, po kur shkova atje, vetëm lëvizje kokën kështu se as gjë s'dija. Vetëm thoya, po, po, yes, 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 oh my god. Më me një herë, ndëgjon djali duke fol, sa kisha shkruar, ndëgjon djali duke fol anglisht. Edhe ai thoshte, po, po, po. Mat, marrin vesh të çej të fol, pse ja ke put kot. Edhe po kërkoja punë gjoja, se s'gjeja dot punë. Një nga shoqjet e mia më thotë, harroje që a vindi ke qënë Shqipëri, ti hajde pastruse, pastruse, që që këta fillu gjithë ne? I thonë, s'ka gjo me vetë më gjej punë, s'diku me shku, edhe pastruse, unë kam qënë pastruse mirë, kam qënë nusë, shpije me 11 veta në shpi, kam jelë lopën, kam la me dorë, s'kisha lavatrice. Shumë kujton ti mu, thashë, s'kam të në lekon, vetë më gjej, më dimoj gjej një punë. Dhe ajo më dimoj gjej punën e parë në Londër, si pastruse në i shpi, o pushova për 5 ditë. Pse? Jo se s'isha pastruse mirë, ma beso, jam shumë e mirë. Shumë mirë ke pastru, okej. Por, sa kisha shku në Londër dhe jam beter me orientimin hapsirë, ba me më qitë në Kosovën hupi, du të me pytë 500 veta, ku jam këtu? Për në që 4 satë të të lypja, dhe më zishit probër së studio, po, dhe të kalëzurë. Dhe që kjo gruja, kjo anglezja, më jep një listë, unë kisha, më pak se i muj kisha në Londër. Ti vetëm hu, la, hojmë na, me djallin. Por me kursy lekun, merja telefonin dhe shkoja, bëja një orë në kam me shku të shpia kësaj grus me telefon. Me mësu rruter, po. Por se nuk merja autobuzin, se merte autobuzi 2 pound. Pare, nërë pound. Shëpse t'ja gjërët e 2 pound dhe merja telefonin dhe shkoja me telefon duke ndjeka të hartën. Dhe ku shkoja tje dhe ajo më thot, kjo është lista dhe thot, djatën dhe t'a blesh në filan adres, kjo është dyqani, qumshë dhe t'a blesh atje dhe mishë dhe t'a blesh atje dhe unë si a merë vesh tash, i pas e shkryt në letër, do dalë të pysë në një. Unë dalë rrugë dhe më ku është kjo adresa, njënë më thotë është këtej, e titë më thotë është andej, titë më thotë merë autobuzin, e titë më thotë i është ka me kam. Si përfundim, arrita në gjashtë darkës, se e më thash, ko blej dhe hajde më pëjtë drekën. Po. Dhe unë rri, këshpia në gjashtë darkës, kështë rëndë dhe arsira, telefonim ishte fik, dhe ajo hap derën, ma për plas surratit, me merë ato çanta që i kisha bler, dhe thotë, je pushume. Ec. Dhe aty, sa dalë për jashtë është një grop tjetër. Po. Zdisha ku me shku, zdisha si shkoja në shtëpi, telefoni ishte fik, errësir ishte, dhe gjithë që farë mbaj mëndë, ullëm një stol aty edhe filloj e qaj. Sepse më kështë zëmë paniku, sepse në gjithë ditë isha mësuar shkoja merja djali nga shkolla, që ta qoja në shtëpi dhe, duke qënë se e isha vënuar, thosha, po të mi kishtë ndodhë gjë djalit. Këtë presë është me paranoja. Kur hum një fëmijë, pastaj ai fëmija tjetër bëhet qendra e jetës tënde. Dhe çfarë mbaj mend, erdhën dy polica, më pan duke qajë, më ndihmuan, anyway, më shkova në shtëpi përfundim. Do të thonë kam kaluar gropa edhe në Londër, 2-3 vitet e para kanë qenë gropa më të thella që mund të kemi përjetuar. Se ikë prej Shqipërisë la familjen. Ata 11 veta. A do tamam të vërtetën? Ja, kam thënë vetëm motrës time. Vetëm motrës time ja kam thënë një ditë këtë. I kam thënë... Po sonte na jemi tu i inspiru njerëz të tjerë, se na jemi komplet si popullë në depresion. Nda jeti su pude. Sështë, lajmi mirë është që depresioni nuk është fundi. U kry, bravo. Ja thash një ditë motrës time dhe i thash, a i ditë i thash që po mos kisha i në Shqipëria, unë nuk dhe isha gjallë sot. Do kisha vdekë, do më thënë naturale, do kisha përjetuar një vdekje naturale. Dhe nitje. Po, thjesht e fillova ta shofa të gryre nga brënda që nëse do rria në këtë ambientin ku isha, që ma kishte fajn ambientin në fakt, por thjesht unë nuk po e gjeja top në veten, në ndja ime. Po. Dhe fillova dhe me erdhen disa iluzione nga meditimi, dhe më thënë atë ko ishë iluzione për pas kanë qenë të vërteta. Duke medituar, gjoj që në atë ko kur fillova i ndava me një dy veta që mendoja që i besoja, pas ka rrjedh kjo. I shë më ka arë një vegim që unë do filloj një lëvizje madhështore në përbot dhe do fuqizoj gratë e botës, është pas ka mërdhif kjo. Por në atë kohë unë s'kisha asë një evidens për ta provuar që unë jam në gjëndje për ta bërë këtë. Ama e kisha dëshirën e që zjarë dhe më kryua një piktur, a që qartë në mëndjen time që s'kishte gjënë botë që më ndalonte. Por qështja është se po të filloj e të flisja më shumë, do më qoni në spital psikiatrit përsa rrjedh kjo. Kusha kjo? Dhe nuk e harroj kur, nuk kujtua një, me erdi një shpreje nga brënda, që është ndryshe në anglisht thuhet, you stand where you sit. Ta shima për këthe pak.
ti, domethënë, nëse ti do me stand, prandaj po them ndihmo pak me përkthimin se me stand do të thotë që ti me qëndru, shngrihesh në këmbë për të përfaqësuar diçka. Po. Tani them unë, nëse dua të përfaqësoj ato gratë e fshatit, po. Sigurisht jam mësuese fshati dhe përfaqësoj gratë e fshatit. Më vonë, pastaj dola në qytet dhe fillova, mbaj mend, krijova një organizat që quhej Gratë Intelektuale të Pukës. Po. Edhe sigurisht që përfaqësoja gratë e Pukës, sepse isha në karrigen e qytetit të Pukës, dhe sigurisht për gratë e Pukës, kudo. Që aty ku je, bënë më të mirë. Në më erdhi në mendje, nëse doja të flisja për gratë e Shqipërisë, do të shkoj në një podium më të madh që sepse aty ku ulesh, aty do ngrihesh, se si do ngrihesh ti, nëse unë jam ulë këtu. Që aty ki buqu, po, s'ki buqu që të tërkon, po. Dhe, më rezonoj shumë kjo gjëja, dhe thash, okej, okay, kur isha në fshat, fillo buqovat e... Dolan, puk. Po, tani në Shqipëri, sigur, në Tiran e erda, si... Pedagoge, po? Jo. A si shalë atër? Nga mësu se fshat, unë erda këtu në Shqipëri, maj mëndë, sa kisha linë djalin, isha një 85 kile, me, s'kisha përdor kur shampo, se s'disha se qa shampo, ja? Fytyra ime ishte plot me katënare, dhe më. Me shka u lojsh, eh? Me sa pun, 15 leksh. Lojsh. Po, s'kishte shampo atëherë. Okej, okay, ja, ne... Kërë da zbulova mrapa. Sëmë shumë buko që mi kalzojnë historinë. Kretë dhe... që si histori kemi kërkur se kalzojnë. Po ta shi që është e që është dhe teta jonë. Po pra. Shi e sa dur, se njështë e din. Po pra. Dhe, mbaj mend, prandaj nuk e kam përjetuar keq Londrën, sepse mbaj mend, duke pas aksentin e veriut, dhe shkoja kërkoja në i punë, thoshin, kjo ma lokja, e ka pa vetën pasqyr kjo. Mm. Shive si fleti herë. Dhe se harroj kur, kur shkoj shpi, në shpi, dhe dalë para pasqyrës, hera e parë që shoh vetën pasqyrë, sepse gjatë gjithë jetës, edhe kjo është e vërtet, nuk e dija ka përjetuar dikush tjetër, mbaj mend, nuk guxoja me dalë para pasqyrës, sepse më shifshin mama me njerkun, do thoshin ka hyvetja në qef. Aha. Nuk e dija ka pritu kushtje dhe kisha frikë me dalë. Me sigurisht që po. Kështu që për herë të parë guxoj dal para pasqyrës dhe çat shoh. Kush është ky tigër? Ata pas kanë të drejtë, sepse shpesh herë e lëm fajm, se s'm pëlqejnë mua ato. Po s'kan fajë ato që s'm pëlqejnë mua, më luk. Çe bë koki? Po. Por s'këshyrna. Edhe të pëlqen, po? Këra parë që përbesëm pas që për njëse e disi term që është, a? Shko sëmë? Ku për shko në... A dërë me pas kompleks, unë që e kom kësi relief e lëftyr. Dhe për shkë që vetë, ja, mërë, qatë kej që ka me të vetë në qef? Unë a dërë me pas kompleks e punë me... Pare, mërë, pare. Gjë, e parë që të dërë shko shosh vetë në pas qyrë. Po, e ku pa 2-3 herë, atë ku marë vlakrejnë, po. Edhe i kuptoj pëse njerëzit se mdojnë. Jo, është në të tënë, dhe se në pak njerëzit po dojnë. Po, që ditë në ka jamë në ajë qikë, thome, a u ka shemirë mërë kjo? E di si është që është janë, dhe sa ti të fillosh të duash vetën, si me ndonë, nëse ti nuk e donë vetën, si po pretin dojnë me dashtë ajë tjetëri? Du më janë ismi dashtë vetën, dhe du më dojnë në parat vetën. Për me ndash gjinë jamu. A për, di që me ndojnë tjërët, hej shumë për dash ka vetën këmë, do të ketë një gjokë. Mi dash vetë për thojnë narcizoid, mes mi dash ylberoid. Shka me thonë? Këta janë excuses. Duje vetën, sëmëse se të që të thonë, prapë se prapë, kanë me thonë diqka. Ljoqka ju më. Oh, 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 bukëroshi mëj madhë në Kosovë edhe Brava. Në rëthim. Qishë farë vetë, laki, humen, Me moderim, me moderim, zë gjë. Me mos, ha? Pa, pa. Besa ta. Ndryshe, down to earth, dhe kam tuk. Ta që që fa ndodhë, kur ti shkon dhe shë vetën për apasyrës, dhe më dhe ato pas kanë drejtë, që a bora unë, gjëja e parë, pasha, kam një parukëri këtu afri, që shkoj të rëgullohen pak. Shku mi nëjqë fljokët. Rëpa, u rëgullova. Fillova, studiova ku ka nëj krem me rëgullu pak fëtyre, me fillova mora pak me vetën, se është dashuri për vetën. Po, vla, dhe më thonë, këtë për nga mësën midasht vetën. Bravo. Se në fillim ke hek dorë për i vetës. Nëse bënë, nëse kështë po, o që shto? Edhe me më dani thotë sa bukur e ke thonë. Po, pa të hek dorë për i vetës, ta që ti të thuj vetës, se njëra që një e poshtër. A është? Bravo, nëse ti... Ka qef mi pushtu tjetërin. Shumë bukur e ke thonë. E të mërë më dani o mush man këto, por po. Kena qef mi sundu një një tjetërin. Prandaj, duje vetën me zbëkeqen rrëth, që të pari me kom. Po prandaj i a i që je. Po,
Dhe ne jemi ata që jemi si rezultat I si ndihemi brenda. Ajo që kemi brenda reflektojmë jashtë. Po, edhe shkove rregullove flokët edhe fytyrën. Po rregullova. Me shkat I prem flokët, por do të kesh pak me brus, flok, se tel pa lakur. Ka vite, ka vite. Po. Edhe rëndsi ka që u ftillova pa. Bravo, t'hini vet janë qef. Shkoj prapun. Këtë rallë për më shofin pak ma ndryshe. Thonë, a din kompjuter ti? Në qa kompjuteri? A din anglishtë? Ku kam bo anglishtën atje në puk? Ska pas anglisht, kam pas frëngjisht. Ja, pos dite anglishtë dhe kompjuter s'ka. Këtë që përkërkoja punë, du më thonë, këto ishin kriterë. Dhe para se si dukesh. Po, a? Pa, po, e para është si dukesh. Pastaj si flet, apo flet nga juga, apo nga veriu. Pastaj, a di kompjuter dhe anglishtë. Okej. Okay. Ato të tjera parat I rregullova. Pastaj çfarë ndodhi? Duhet me, si ta them në shqip, duhet me mbjell faren e mendimit e dëshirës për me të ardhmë. Oh, you can get it if you really want. Bravo. Sepse nëse ti nuk e do, ajo nuk të vjen. Se edhe po të erdhi, nëse ti nuk e ke dashur, nuk ke aftësinë me pa. Hec ajo. Do të kalon e ik. Po, po, po. Tani unë, meqense unë e kisha dashur, dy ditë mbrapa marr një telefonat nga Belgjika. Edhe ishte motra ime, Lindër, që në fakt është angjëllin. Apo, a? Tani jetën, ka ardhë në këtë botë vetëm për mu. A të kanë imu dhe në kote gropave të mëdhaja, oh, Linda? O, mos kisha atë, se disë dhe kisha mbjetu. Okej. Okay. Pa. Histori tjetër aja. Okej. Okay. Dhe, dhe që fa ndodhi, Linda në fakt ishte 14-15 vjeqe, kur u zhdukë, në atë kote, tana vajzat e bukra, zhdukëshin, ikin. Në kujtu me ka marrë dikush për prostitute, ka shit. Po në fakt, ajo kishte ikur me bojfrendin e vetë, që më vonë u bë bashorti I saj, lindi dy vajzë, kishte një burrë ka pas, ta njëtë në vetë. Po. Që në ka një grua që unë e admiroj, është motra ime. Dhe, në bazë një 6-7 muajsh, shpresoj më fali që përja të rëgoj histori. Vish për që ka pas një burrë, se po arës ta, nuk duhet mi do e gjonë qetërin. Prit tani. A u kry. Prej tani dhe dalin dhe aty. Po, kry. Dhe, më merë në telefon dhe thot, e para I herë shpërteva në lotë është që nga gjallë. Ku je, jam mirë, jam shumë mirë. Thot, në kam marë mali do vinë Shqipëri. Mm. E mon, edhe gjëja e parë, si që dhja jo, vetëm ajo, në thot, që atë të cilë, se ke presi shkurikin, shqiptarët ja shtetit, mendojnë që... Atjo, parajsa. Dhe si e bodën, parajsa e vërtet. E që me ndonë ti që I thash me në pru? Me pru shampon e shkajta. Thash, apo ma bjeni kompjuter. Oh. Dhe ajo që thot po, dhe atitudi, si së thuet? Qasja. Qasja sa, jo e thot po, dhe pastaj e gjenë mënyrën se si. Se pjesa me madhe njërzve kanë frikë me thanë po, se thot, si po mund dhe mund me e gjetë këtë. E gjëja e parë, thuj po, dhe pastaj gjenë rrugën se si ta bësh të ndodhe. Dhe ndodhi që mbas një muaj, diçka e tillë, motra vjen me kompjuter. Sigurisht u regjistrova edhe në anglisht. Fillova të bëj edhe kursin e anglishtes dhe shkoj prap. Jam dobësuar, jam rregulluar, e kam pa veten pasqyr, po punoj me veten, po mësoj edhe anglishtën, kam mësuar edhe kompjuterin. Kaj mak. Jam gati. Po. Dhe aty filloi rruga ime drejt rritjes, transformimit, zhvillimit dhe Por 10 vjet nga malokja e fshatit, mendoj që arrita çdo gjë që un kam dashur. Bravo Mirel.